Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në edicionin e lajmeve të orës 23 në RTK. Prezidenti Javosa Osmani po qëndron në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo tha se roli i SBA-s ka qenë përcaktues për fatin e Kosovës, prandaj është në ADN-n e suksesit të saj. Prezidenti e tha këtë në ngjarjen kryesore me rastin e 20 vjetorit të korporatës së sfidave të mijëvjeçarit në prag të samitit SBA-Afrikë, ku po merë pjesë edhe ish prezidenti George Bush si themelus i kësaj korporate. Në marginat e samitit, Osmani ka takuar lider nga vendet Afrikës dhe SBA-ja, duke thënë se janë mundësi për të nxitur bashkëpunim më të madh për Kosovën. Në diskutim me liderët nga i gjithë kontinenti afrikan, si dhe me përfaqësuesit e SBA-s, eksploruam rrugët për të rritur bashkëpunimin dypalësh dhe për të përmirësuar shkëmbimet në fusha të ndryshme me interes për bashkët, ka shkruar Osmani në platformën X. Ndërkaq në takim me ambasadoren e SBA-s në Kombet e Bashkuara, Linda Thomas Greenfield, Osmani ka diskutuar për situatën e sigurisë në rajonin tonë si dhe për mbështetjen amerikane për avancimin e Kosovës në arenën ndërkombëtare. Në Prishtinë është mbajtur Këshilli Kombëtar për Ekonomi dhe Investime, krer të shtetit e përfaqësues të bizneseve, bën thirrje për më shumë bashkëpunim në mënyrë që të rriten investimet e huaja dhe direkte e zhvillimi i bizneseve. Këshilli Kombëtar për Ekonomi dhe Investime ka bërë bashk krer të shtetit e përfaqësues të bizneseve në Prishtinë. Aty u bë thirrje për bashkëpunim me sektorit publik dhe atij privat me qëllim të rritjes së investimeve të huaja direkte dhe zhvillimit të bizneseve. Së bashku ne mund zhvillojmë plane strategjike dhe operacionale që rrisin investimet e huaja direkte, eksportet dhe nxisin zhvillimin efektiv të biznesit. Ndërkaq, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi përmendi planin miliardësh të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor, nga i cili tha se Kosova do të përfitoj mbi 900 milion euro. Do thotë Kosova merë diku një të gjashtën e, ose ka mundësi të përfitoj një të gjashtën e këtyre fondeve, apo 925 milion euro. E për skemat e subvencionet të ndara nga ekzekutivi folje para Ministrisë e Ekonomisë Artan Erizvanoli. Do të punojmë që të krijojmë programe të reja dhe kurikula të reja, të cilat janë në përputhje me nevojat e tregut dhe do të mundësojnë që të kemi një fuqi punëtore të përgatitur për energjin, jo vetëm për instaluacit e sistemeve solare. Gjatë këshillit edhe nga Ministria e Infrastrukturës thanë se ka ndërmarë aktivitetet të rëndësishme në këtë sektor. Policia Kosovës gjatë një bastisje në një shtëpi banimi në fshatin Miokovic të Leposaviqit ka gjetur një laborator të improvizuar për kultivimin e bimve të dyshuara të kanabisit, si dhe ka sekuestruar mbi 400 bim të dyshuara të kanabisit me gjatësi prej 5 deri në 15 cm, një pushk gjuetie me gjithsej 23 fishek të gjuetisi si dhe pajisje të tjera, të cilat nevojitën për improvizimin e laboratorit si dhe pjesë të sipërme të uniformës së policisë së Kosovës. I dyshuari me inicialet M.I. është ndaluar për 48 orë, kurse i dyshuari tjetër me iniciale S.S. është në kërkim të policisë. Nga pas nesër e deri më 9 gusht, të gjithë posjeduesit e patent shofereve të lëshuar nga institucionet ilegale të Serbisë në Kosovë, mund t'i konvertojnë ato dhe t'i marrin patent shofere të Republikës së Kosovës. Pa pasur nevoj për provime apo testime shtesë, ata kanë 3 muaj afat që duke dorëzuar vetëm dokumentet bazike të pajisen me patent shofere të shtetit ku jetojnë. Vendimi u morë sot nga Ministria e Brendshme e Kosovës. Sot për disa orë, qytetarët nuk kanë pasur qasje në disa faqe internetit të institucioneve të Kosovës. Hakerë rusë kanë kryer sulm kibernetik në disa nga websajtet kryesore të shtetit, si që janë Presidenca, Kryeministria dhe Portali Qeveritar. Sulmi është kryer në orët e pasdites duke bërë që këto faqe të bien nga sistemi. Hakerët rusë kanë shkruar se këtë e kanë bërë në shenjë hakmarje ndaj deklaratës së Ministrit të Mbrojtjes Republikës Kosovës e Jug Maqedonci, i cili një ditë më parë në një intervistë për RTK-n nga takimi Defense 24 që po mbahet në Varshavë të Polonisë, tregoi për ndihmat që Kosova po ja jep Ukrainës dhe gatishmërinë për ta ndihmuar edhe më tej. Më vonë faqja zyrës së kryeministrisë si dhe ajo e prezidencës janë rikthyer në funksion. Rikujtojmë se një ditë më parë, dy shtetas rusë janë arrestuar në veriun e Kosovës, pasi kishin hyrë ilegalisht në Kosovë.
Në procesin e regjistrimit të popullsisë dhe ekonomive familjare, mbi 1.2 milion qytetar tashmë janë regjistruar. Drejtuesit e Agjencisë së Statistikave thanë se regjistrimi po shkon sipas plani, duke shtuar se edhe komunitetet po marrin pjesë në këtë proces. Ata konfirmuan se në disa komuna në veri të vendit disa nga serbët ende hezitojnë, por një pjesë e tyre po regjistrohet. Ndërkohë jashtë ndërtesës së ASK-s është protestuar në shenjë pakënaqësie ndaj ngacmimeve që u bën punëtorëve të agjencisë gjatë regjistrimit. Sipas protestuesve, punëtorët po përballen me intimidim, duke kërkuar nga shteti që t'i sigurojë. Forumi rinor i Lidhjes Demokratike të Kosovës mbajti sot konventën e saj. Në këtë konvent mori pjesë edhe kryetari i kësaj partie Lumir Abdigjiku, i cili ndër të tjera, duke vlerësuar kontributin e LDK-s për shtetformim e shtetëndërtim, tha se pashmangshëm ka kontribut çmuar në këtë rrugëtim edhe forumi rinor i kësaj partie. Ndjekim në vazhdim një deklaratë Abdigjikut. Ky takim e ky organizim na dëshmon se LDK-ja qysh sot disa muaj para zgjedhjeve kombëtare është e gatshme, është e mobilizuar dhe me ju në krah është e fortë përballë se në betejë përpara. Kjo betejë përpara e dashurini e lidhjes kërkon rrezgjim kombëtar. Kjo betejë përpara kërkon forcën e rinisë, jo si ndjekse e ndonjë politikani tjetër senior, por si borëse e ndryshimeve të mëdha. Kjo betejë përpara kërkon insistimin kokëfort tuajin për të drejtën që ju mohohet sot. Një adhë i fort, i pasur e me të armë për ju. Me gjetjen e trupit pa jetë 39 vjeçares Alma Arazi përmbyllet operacioni i kërkim shpëtimit në lumin Buna. E ndjera është viktime e katërt e mbytur në këtë lumë, e cila dyshohet se u hodh bashkë me tre fëmijët e saj, vajza 8 e 9 vjeç dhe djalin 3 vjeç. Një ditë më parë u gjetën trupat e dy fëmijëve, kurse sot u gjetën trupat e njërit prej tyre dhe nënës. Ndërkohë policia ka arrestuar 31 vjeçarin Erdgys Arazi, bashkëshortin e së ndjerës, të cilë gjykata i ka shqiptuar masën e sigurisë arrest në burg. Kërkime treditore në lumin Buna janë mbyllur këtë të martë me gjetjen e trupave të pajet të nënës 39 vjeçare Alma Arazit dhe djalit të saj 3 vjeçar në 20 kilometra distancë. Ngjarja e rëndë u shënua 5 ditë më parë, por gjetja e trupit të Ergesës nga një peshkatar i zonës ishte lajmërim i frikshëm për çfarë do të pasonte. Largimi i nënës nga banesa së bashku me 3 fëmijët e saj, më e madhja 9 vjeçë dhe më i vogli 3 vjeç, u denoncua vetëm një ditë më pas, më 3 maj nga bashorti, që dyshohet se me veprimet e tij të dhunshme që i gruan drejt aktit ekstrem. Në kërkimin që zgjati 3 ditë, ku përfshin forcat e armatosura, forcat Renea, njësia e sigurisë publike, ishin dhe banorët në zonë që kërkuan nga ura e vjetër, ku mendohet se u hodh nëna me fëmijët deri në Grykderdje në Velipoj. Trupat e pajet, pas identifikimit, do t'i nështrojnë ekspertizës, që pritet të hedhë më shumë dritë se çfarë ndodhi më 2 maj. Sa kaq, drejtësia vendosi këtë të martë arrest me burg pa fat për Erdgys Arazin që teksa futej në gjykatë mbante kokën të mbuluar me kapuç. Deklarimet e tij se Alma vuante nga depresioni janë hedhur poshtë nga familja e saj dhe nga Spitali Rajonal Shkodër. Në masa mbrojtëse edhe sot në Hag ka dëshmuar dëshmitari 62-ti i prokurorisë, i cili pretendon se ishte arrestuar dhe rrahur nga ushtarët UÇK-s në fillim të 99-s. Seanca u realizua pjesërisht e hapur dhe pjesërisht e mbyllur. Ndërsa kryetari i trupit gjykuës Charles Smith bëri ditur se nuk do të dëgjohet dëshmitari i planifikuar për të premtë në rastin Taçi dhe të tjera, sepse pranohen dëshmitë e tij të dhëna më parë. Në përvjetorin e 26 të rënjes e heroit Bahri Fazliu pranë varrit të tij në Velanit të Prishtinës u bën homazhe nga personalitete të shumta. Kryeministri Albin Kurti tha me këtë rast se bëjmë ndërime duke mos haruar asnjëherë se punën më të madhe, më të rëndë, më të vështirë kryesore ne kanë kryer dëshmorët e kombit. Ndërkaq kryetari i PDK-s Mevlid Krasniqi, duke përkujtuar veprimtarin, luftëtarin, heroin e kombit Bahri Fazliu në 26 vjetorin e rënjes, tha se ai ishte një prej njerëzve më aktiv të lëvizjes kombëtare për çlirimin e Kosovës.
Edhe kryetarja AK-s Ramusha Radinaj e ka kujtuar heroin e kombit Bari Fazliu duke thënë se ishte trem guximtar e i vendosur. Sot është heshtje zgjedhore në Maqedoninë e Veriut, para se nesër 1.8 milion qytetarë me të drejtë vote të mund të zgjedhin njëkohësisht edhe presidentin edhe 120 deputetët në parlamentin e ri. Në balotazh janë dy kandidatë për president, Stevo Pendarovski nga LSDM dhe Gordana Siljanovska nga VMRO-DPMNE, të cilët fituan më shumë të vota në rrethin e parë. Kurse për zgjedhjet parlamentare, garojnë në 17 koalicione dhe parti politike. Një ditë para zgjedhjeve, sot kanë votuar të burgosurit dhe personat të sëmur. Përmes ekipeve të veta, RTK do të ofrojë nesër informacione të drejtë për drejta nga ky proces votimi në Maqedoninë e Veriut. Kjevi zyrtar ka njoftuar se njësitet e inteligencës kanë arrestuar dy zyrtar të lartë të cilët akuzohen për tradhti dhe përgatitje të atentatit kundër presidentit Zelenski. Inteligenca Ukrainase ka arrestuar dy zyrtar të lartë të sigurisë të cilët akuzohen për tradhti dhe përgatitje të atentatit ndaj presidentit Volodymyr Zelenski. Edhe pse Kievi deri me tani nuk ka publikuar emrat e dy zyrtarëve të arrestuar, është bërë e ditur se të dytë e kanë rangun e kolonelit në gardën kombëtare ukrainase, degën e mekanizmit të sigurisë e cila kujdeset për sigurinë personale të zyrtarëve të lartë të vendit. Si pas prokurorisë ukrainase, gjatë bastisjeve të pronave të dy të arrestuarve, agentët e shërbimit shtetëror të sigurisë, SBU, zbuluan dy fluturake papilot, si dhe municionet të ndryshme, të cilat të dyshuarve ja kishte transferuar inteligjenca ruse dhe të cilat duhej të transferoheshin tek një person i tretë i cili do t'i përdorte fluturaket për të kryer sulme terroriste brenda Ukrainës. Është bërë e ditur edhe se prokuroria ka ngritur akt akuzë për tradhti ndaj të dy të arrestuarve. Për deri son, ndaj njërit prej tyre, është ngritur edhe akuza për terrorizëm. Inteligjenca ukrainase ka njoftuar edhe se së bashku me dy kolonelët ka arritur të zbërthen një rjet të tërë të agentëve rusë, të rekrutuar para vitit 2022, të cilët kanë pranuar të tradhtojnë vendin e tyre për kompenzim financiar nga Moska. Tak to që në budë. Të ndërua shikues, me këtë informacion nga bota ne kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ në emër të ekipit realizues dhe gazetarëve të Dhomës Lajmeve. Unë ju falenderoj për vëmendje, vazhdoni të jeni me RTK-n, natë mirë.